Ja e din kontributin të ndër vite, ndërsa zotri Muja ka 20 vite që asnjë taks nuk ja paguan Mitrovic, është i vendosur në Prishtinë. Pse nuk do të donte vendosur zotë Kurti të tjerët se ty kishin Juve, s'paku për kandidaturë, po potencialisht edhe kryetar i Degës, nëse pra e thoni që keni një kohë, që jeni aktivist dhe jepni kontribut për vendosur në Mitrovic. Po, është një varg arsye, shumë mendoj se zotri Kurti është i keq informuar për figurën time, është mëkat i madh që një lider si Kurti është i rrethuar me njerëz kaq të paditur, madje SPA, sekretariati i përgjithshëm, mendoj se ka politika të majta në grupi aty ekstrem, cilët imponojnë Kurtit kësi politika të cilat padyshim se do t'i dalin ju të duhura në verdiktet e ashme qytetare. Unë vazhdimsi kam tentu që ta jap kontributin tim, duke e mendu zotrin Kurti si pishtar i shtetë ndërtimit të unë dhe avancimit. Ka mendu se politikat e majta dhe socialdemokracia e rrimë mëse mirë Republikës Kosovës. E kum pas gjithë idealin me argument, duke u mbështet dhe më në fushveprimin e zotrit Kurti. Mirë po ka mendu që levizave dhe mendu se është mjetë, ndërsa qëllim është adhleu. Dhe duke e mendu këtë, kam refuzu disa politikat caktu me cëllat jenë bë brenda, mirë po vetëm duke jam menduar të mirën vendit tim e qytetit ku e kam fushë veprimin matë madhë Mitrovicës. Tani, a besoni që pra informacioni